7 zyrtari iranian janë sankcionuar së fundmi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sankcionet janë vendosur lidhur me kufizimin e qasjes në internet dhe dhunën e vazhdueshme kundër protestuesve paqësor. Jadolla Javani, shefi policisë së zbatimit të ligjit në Teheran, është në mesin e zyrtarve që ju janë vendosur sankcione. Ndërkaq, Departamenti Amerikan i Thesarit njoftoi se përveç Javanit, edhe zyrtarë të tjerë janë sankcionuar. Më 23 shtator, Shëbaja njoftoi se do të lehtësoj kufizimet e eksportit nga Iranit, me qëllim që të zgjeroj qasjen në shërbimet e internetit, për shkak të kufizimit nga qeveria iraniane pas protestave që po organizohen atje.